Ish-zvendës presidenti amerikan Mike Pence nga kampi Ashraf 3 në Manzë ka shigjetuar presidentin Joe Biden. Në fjalën e mbajtur para opozitës iraniane, ish numri 2 I Shteteve të Bashkuara të Amerikës, deklaroi se administrata e sotme e Joe Biden po cunon progresin e asaj që ata kanë bërë për lirinë e Iranit. Ai deklaroi se Biden ka bashkëpunuar ngushtësisht me Rusinë për programin nuklear të Iranit, do të pasurojë regjimin e korruptuar dhe do të torturojë popullin e Iranit. Administrata Biden janë duke cenuar progresin që ne kemi bërë. Administrata Amerikane po punon kundër programit e që ne kemi bërë për të sjellë Iranin në rrugën e programit bërthamor. Administrata Biden pranoi se brenda një viti, më shumë se ishte lejuar, ata kanë hequr sanksionet që kishin vendosur ne si administrat. Administrata Biden ka bashkëpunuar ngushtësisht me Rusinë në këtë këndvështrim për programin nuklear të Iranit. Kjo është e pajustifikuar. Kjo luftë me Ukrainën dhe administrata Amerikane po punon me shkaktarët e kësaj lufte. Unë si Amerikan, mund të them që këto masa janë të rrezikshme. Kjo mënyrë nuk ka funksionuar kur. Programi nuklear do të shkaktoj shkatërrim. Marveshja e re do të hapë rrugën e bombave nukleare. Ish-zvendës presidenti Shëbas para afro 3.000 antarve dhe aktivistëve të rezistencës iraniane e përshkroi Ebrahim Raisin një vrasës brutal masiv për gjegjës për masakrën e 1988-ës të 30.000 të burgosurve politik. A I tha se Raisi duhet të shkarkohet nga detyra nga populli Iranit, Pence undal në çështjen e alternativës ndaj regjimit iranian. Një nga gënjeshtrat më të mëdha që regjimi në pushteti ka shitur botës është se nuk ka alternativë ndaj status quo, por ekziston një alternativë mirë organizuar, plotësisht e përgatitur, e kualifikuar në mënyrë perfekte dhe mbështetur gjerësisht, e quajtur MEK. Faleminderit Mariam Rajavi për dhëheqjen dhe vizionin tuaj të jashtëzakonshëm. Regjimi në Teheran dëshiron të mashtroj botën që të besoj se protestuesit iranian duan të kthehen në diktaturën e shahut, por ne nuk jemi të mashtruar nga gënjeshtrat e tyre. Mariam Rajavi, presidentja e zgjedhur e Këshillit Kombëtar të Rezistencës Iranit, gjatë fjalimit të saj bëri thirrje për kthimin e të gjithë rezolutës së Këshillit të Sigurimit të OKB-s dhe kërkoi që dosja e shkeljeve të drejtave të njeriut dhe terrorizmit të regjimit të referohet Këshillit të Sigurimit të OKB-s.